Mirë të nderuar zonja zotrinj, përshëndetje, mirë se vë takojmë edhe sot në magazinën e pasdites në kanalin e parë të Radio Televizionit Kosovës. Do të flasim për zhvillimet politike, shkas nga 100 ditëshi i qeverisë Kurti, e pam edhe në mbledhjen e djeshme të qeverisë pati disa përplasje mes ministrave të LDK-së që janë në këtë qeveri dhe atyre të vetëvendosjes përkatësisht me kryeministrin e detyrë zotin Albin Kurti. Ministrat e LDK-së thanë që janë ndjerë të fyrë me atë diskurs të përdorur nga zoti Kurti dje gjatë mbledhjes së qeverisë. Cili ka qenë roli i LDK-së në qeverinë Kurti, sidomos pas shkarkimit të qeverisë, këtë do të mundohem të trajtojmë sot, por edhe zhvillimet tjera politike me zyrtarin e kësaj partie, profesorin Mamet Emiri. Mirë se erdhi, profesor. Mirë se u gjej. Doa ta nis, thash shkak kam atë çfarë ndodhi dje, besoj e ke përcjell dhe ministrat e LDK-së thanë se u ndjen të fyrë me atë diskursin e zotit Kurti. Si e pa dje atë çfarë tha zoti Kurti? Po, zoti Kurti është përpjek, po duket prej fillimit të qeverisë që ta bëjë zap lidhjen demokratike të Kosovës. Dhe kur e ka pasur që kjo s'mund të bëhet, ai do duhet merrte mësim dhe të dalej në këtë përpjekje të marrë të tij për të bërë zap këdo, as më pak lidhjen demokratike të Kosovës, partnerin e koalicionit me cilin ajo lëvizja vetëvendosje kishte hyrë, po them, në këtë punë të qeverisjes, dhe siç u pa e pa suksesshme thjesht për faktin se ajo pranoi një partner praktikisht të barabartë në qeverisje, sepse fundja kishin dy parti që fituan, një fitore relative të VV-s dhe një humbje relative të lidhjes demokratike të Kosovës, në vend se të sillej si fitues relativ, si i parin ndër të barabartët me partnerin e koalicionit, ai nisi rrugën siç nisi dhe tash në këtë 50 ditëshin e dytë të qeverisë, sepse 50 të parat i pati të plota, të dytat janë të një qeverie në detyrë, ai ende vazhdon të sillet sikur të ketë pushtet absolut dhe fundja po jep ngjyrë kësaj qeverie të një qeverie një partijake, vetë po jep kësaj ngjyre, sepse ministrat e LDK-së në këto 50 ditë praktikisht kanë mbetur aty të kryejnë punët e tyre sigurisht në nivel profesional, po praktikisht duken sikur ministra në një qeveri teknike. Një qeveri teknike, sepse kishte një kontradikt aty, lavdroi për punën e mirë dhe profesionale që bën, ndërkohë duke qenë se vin nga LDK-ja dhe ata njerëz kryesorë të LDK-së, zoti Kurti dje i quajti një parti e cila lidhet më të keqen me krimin, korrupsionin, garda vjetër e të tjera. Po, garda vjetër, regjimi vjetër është pak një lloj diskursi i rrezikshëm. Kushdo që s'është me ta është i gardës e vjetër, është i regjimit të vjetër. Kjo pak a shumë a kujton gjuhën e komunistëve, partizanëve në Shqipëri, mas luftës së dytë, kur e morën pushtetin me dhunë dhe pastaj të tjerët i quajtën klasë e përmbysur dhe si klasë të përmbysur pastaj i ndoqën. Po duke qenë se ministrat e LDK-së qëndruan në qeveri, me faktin që LDK ishte ajo që inicoi mocionin e mosbesimit, a bëri kjo që zoti Kurti, po them kushtimisht, të marrë zemër dhe të sillet në këtë formë ministrat e LDK-së, duke qenë se ata qëndruan në qeveri, me gjithë mocionin për rrëzimin e qeverisë? Ata qëndruan aty dhe ky ka qenë qëndrim i lidhjes demokratike të Kosovës, siç e thanë ata vetë, dhe bën dhe vazhdojnë ta bëjnë punën e tyre në rrethona të vështira, sigurisht. Rrethonat janë jo të lehta për të gjithë në qeveri, jam i sigurt, por se më pak ta do duhet të kishte parasysh Kurti se ata me vetë faktin se rrinë dhe bëjnë punën për qeverinë, më saktë për Kosovën, dhe kjo është qeveri në ikje, të kishte pak më shumë kujdes në gjuhën e vetë, por ai po e përdor këtë, ai është në fushatë të përhershme zgjedhore, është në fushatë të përhershme zgjedhore, çdo gjë që bën ai dhe bashkëpunëtorët e tij bëjnë për të krijuar sound bites për zgjedhjet e ardhshme që ata i presin shpejt kurdo që të ndodhen. Po, dhe ka edhe diskurs tjetër dhe më të drejtë njerëzit pyesin, a mund të ketë përgjegjësi ose a ka përgjegjësi LDK-ja edhe në vendimet që po merr qeveria Kurti edhe pas shkarkimit, duke qenë se ministrat e saj janë në këtë qeveri, pavarësisht nëse mbi votohen, nëse marrin pjesë në votim ose jo? Ata janë aty dhe bëjnë punën e tyre, nëse mbi votohen siç po ndodh, këto janë pjesën më të madhe. Unë tash nuk kam hyrë të bëj
Po janë vendime qeverie, zoti. Janë vendime qeverie, pa dyshim, po me një autorësi të qartë të kurtit dhe lëvizjes vetëvendosje. Këtë punë po e shohin njerëzit me emërimet që po bëjnë, sidomos me emërimet që po bëjnë, pik për pik në kundërshtim në 180 shkallë me ato që kanë deklaruar me muaj e me vite. Po bëjnë atë që thonin se s'do ta bënin, po bëjnë tash vetë. Pra, roli i ministrave të LDK-s në këtë kohë, pas shkarkimit, ju po thoni që nuk është ai që përkon me vendimet që po merr qeveria Kurti. Ata nuk kanë bërë punë dhe vendime që bien ndesh, as me politika lidhjes demokratike, as me idenë e qeverisë së mirë. Sa është lehtë të jesh një qeveri e cila, si që tha zoti Kurti dje, bën fyrje dhe cilësime, kvalifikimet e tilla për kreun e LDK-s, por edhe për LDK në përgjithësi? Po ato kualifikime në fundit shkojnë tek autori. Autori përdepenohet me gjuhën që përdor ai vet, fundja ajo flet më shumë për Kurtin se sa që flet për lidhjen demokratike apo për Isa Mustafën, sepse fundja diskursi i VV-s kundrejt lidhjes demokratike, kundrejt kundërshtarëve të vet dhe jo vetëm lidhjes demokratike, ka qenë gjithmonë i tillë, u përpoqën pak dhe kjo një farë mënyrë po shoj për një kohë gjatë kohës së bisedave për qeverinë dhe pastaj e reaktivizoi. Fundja ai reaktivizoi praktikat e veta dhe praktikat e qeverisë së kësaj qeverie dhe të Kurtit si kryeministër janë praktikat të një qeverie një partijake praktikisht. Filozofia e qeverisë së tij në këto 100 ditë, në 50 parat, po dhe këto të dytat ka qenë filozofi e qeverisës një partijake. Po, ju po thoni që ka qenë filozofi e tillë, po zoti Kurti dhe eksponentët tjerë të lëvizjes vetëvendosje po thonë që përveç që e kanë synim, tashme e kanë edhe të arritshme që të kenë një qeverisë një partijake, sepse po thonë që kanë mbi 50% votave. Ata thonë dhe po përpiqen të ndjellin mirë për vete, në anglisht kjo do të quajë wishful thinking, mendim dëshirues. Ata kanë qep, po kjo s'do të ndodh, mund të kenë rritje, unë them që s'mund të ketë rritje në asnjë mënyrë dhe as parafër asaj që e ndrojnë ata, sigurisht ata përpiqen që duke bërë fjalë edhe duke bërë zhurmë dhe në këtë zhurmë që ja krijojnë vetes pastaj të fillojnë të besojnë ata dhe mundësisht edhe të tjerët. Jo, ta zëm po ndodh ka që fitoj 13% herën tjetër çka. Fundja rezultatet bashkim e zgjedhjeve të fundit të 6 tetorit tregojnë se votuesit kanë votuar pak a shumë njësoj sikurse në zgjedhjet e vitit 2007. Po të shihni, në këto zgjedhjet e vitit 2007 pani kishte 39 deputet. 17, po pani kishte 39 deputet, tashti edhe me pasonin e këta bëri 43 apo jo. Kështu që është e vërtet që VV-ja dhe LDK-ja dolën partit para dhe janë rezultatet që janë, po me 1/4 e deputetëve, më pak se 1/4 e deputetëve në qeveri, vetëvendosja po sillet sikur ta kishte këtë shumicë vetiu. Po, dhe çdo herë thot në diskursin e vet që populli ka vendosur që zoti Kurti të jetë kryeministër dhe ka ndodhur ndryshimi i madh me 6 tetor. As ka ndodhur ndryshimi i madh, as nuk mund të ndodh as i madh asnjëherë. As ka ndodhur me 6 tetor as i madh, as do të mund të ndodh kurdo që të ndodhin zgjedhjet, sepse siç e thash, po të shihen rezultatet e zgjedhjeve në dekadën e fundit pak ndryshimi ka pas. Ka pas një rritje të vetëvendosjes, mirë po të shihni rezultatet në përqindje të vetëvendosjes në dy palë zgjedhjet e fundit janë aty. Nuk ka pas ndryshim as madh e as më pak do të mund të bëhet ndryshimi kur 1/4 imponon zgjidhje 3/4 të popullit. Nëse flasim për popull dhe popullin e identifikojnë me lëvizjen vetëvendosje, atëherë i bie që 3/4 e tjera janë antipopull apo çka? Është një diskurs që po përdoret e ka përmendur edhe kryetari i Partisë Suj zoti Mustafa, por edhe të tjerë që vështirë mund të jetë të mbrihet 50% që i zoti Besnik Bislimi, por edhe të tjerë po thonë që nëse zgjedhjet do të mbaheshin sot, ata mund të kishin 59 deputet. Ata po shihet, s'janë tu punu për Kosovën dhe për qeverinë, po thjesht tu përpjek me kriju këtë idenë që ata po mrrinte 50%. Duke kriju këso shpresash, këso pritëmërisht të mëdha, ata sigurisht dhe përkrasit e tyre do të zhgënjejnë, sepse kjo nuk do të ndodhë. Pastaj thonë, jo po, çka ndodhi që si morëm. Nëse i vë vetës pritëmëri të tilla dhe sidomos militantëve, atëherë po them në zgjedhjet e tjera kurdo që të mbahen,
një pjesë jo vogël e tyre do të ndihen të dëshmuar për fajin e vet. Për fajin e vet. Pra, ju në LDK po thoni që askush s'mund të marrë vota më shumë se sa ka marrë zoti Rugova për gjallë ti sa ishte kryetari i LDK-s? Jo, në zgjedhjet e para, mas luftës, në zgjedhjet lokale, Lidha Demokratike në drejtimin e presidentit Rugova ka pas marrë 55-6 saktësisht po harroj, po ndoshta edhe 7% të votuesve, që ka qenë një habi për një pjesë të madhe të njerëzve, duke përfshirë edhe për partitë atëherë opozitare, edhe për median, për analistët, sepse edhe atëherë një pjesë e këtyre mediave dhe analistëve Pritjet kanë qenë tjera. Kishin krijuar vetes këtë zhurmë, këtë lloj pritmërie, e cila pastaj nuk u doli dhe kishte reagim idiotik kur njerëzit filluan ta shohin popullin se s'kishte votuar si kishin pasur qef ata. A mund të ketë analogji tash me atëherë? Ka, sepse në disa politika VV-ja është aty ku ka qenë PDK-ja para 17%. Personazhet janë tjerë. Personazhet janë tjerë, po politikat janë këto që janë, domethënë nëse fillon ti edhe përpiqesh në sparja krijon vetën idenë e kësaj arritje që është e pamundshme dhe pastaj edhe të tjerëve e indukton të ta dhe në fund kur nuk të del dëshpërosh dhe fajson gjithë botën pse nuk të dolën, çka ti thuash kësaj pune? A arsyetohet tash gjitha i hezitimi i atyre 47 ditëve në negociata me vetëvendosjen, ju s'keni qenë përfshirë direkt aty, po me që jeni zyrtar i kësaj partie, a diskutimi për koalicion 47 ditë me këtë çfarë ndodhi pak javë pas formimit të qeverisë, sepse LDK hezitonte që bashkëqeveriste me vetëvendosjen. Ka qenë e vërtet që ka pasur njerëz në LDK që e kanë parë me droj dhe rezervë edhe koalicion me VV-n, edhe pse po them ka qenë një lloj përcaktimi që koalicion partneri i parë me cilin do të bisedoj do të ishte VV-ja, duke ditur mënyrën, sjelljen e VV-s, duke ditur se ata në qeverisje qendrore është e vërtet se s'kishin përvojë, siç e kanë thënë edhe vetë dhe të cilën e kanë marrë si lavdat për veten sepse ja jemi të paprovuar dhe të pakorruptuar. Kjo është pjesërisht e vërtet sepse në qytetet ku kanë fituar, në Prishtinë, në Prizren, në Gjetiu, rezultatet e qeverisjes së tyre dhe këto janë qytete të mëdha kanë qenë shumë të dobta. Kështu që nuk ishte që edhe njerëzit se dinin ta mund çfarë ishin, po donin të krijonin vetes një farë ide se ja këta janë të paprovuar. Natyrisht edhe për fajin e qeverisjeve jo të mira mas luftës. Po, a qëndron argumenti që ka përmendur edhe sekretari i Partisë SUI, zoti Arban Abrashi, që është deputet i cili ka thënë që zoti Kurti ka shkarkuar ministrin Veliu për të krijuar pastaj korum në qeveri me ministra edhe pa LDK-n që do të mund të merrte çfarëdo lloj vendimi, sepse ai u referu vendimeve për kufizim të lëvizjes së lirë që pastaj disa prej tyre dolen antikushtetuese për cenimin e lëvizjes qytetarëve. Po tashti Baraspesha është prishur, kjo është e vërteta. Baraspesha është prishur dhe rezultatet e saj po shihen. Po edhe më problematike për mua ka qenë mënyra se si është shkarkuar zoti Veliu me argumentin se ai nuk ishte në një linjë me Kurtin. Veliu ishte në një linjë me kryetarin e Lidhjes Demokratike dhe fundja shfaqi një mendim të vetin dhe për këtë u shkarkua me gjas thjesht sepse Kurti donte të prishte këtë balans dhe përpiqej të bënte zap Lidhjen Demokratike siç e thash më herët. Po, duke qenë se ju po thoni që janë vendime gati një partijake këto që kanë marrë pas rrëzimit të qeverisë, si e vlerëson profesor këtë periudhën e 100 ditësh të qeverisë së zotit Kurti, sepse debati i madh u bë, ju edhe vetë jeni diplomat, në aspektin diplomatik Kosova nuk i ka punë të mirë, ky është diskursi posaçërisht me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në këtë periudhë. Nuk i ka mirë jo vetëm me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, fatkeqësisht Kosova ka pasur një politikë të jashtme të çoroditur kohë të gjatë. Edhe në qeverisjet të mëhershme kishte shpërputjen mes presidentit dhe kryeministrit në qeverinë e mëparshme, kanë fjalën për qeverinë 2017-19, kishim një ministër të jashtëm i cili zbante kurfar punë të hajrit si dihet pas ndonjë skandali. Zoti Pacolli. Po, kishim kryeministrin që thoshte Haradinaj se po e linte në fillim punët e jashtme të presidentit sepse vetë kishte punë të tjera. Pastaj kur presidenti hyri udhëve që s'duhet të hynte, të diskutonte mundësinë e siç e quajnë ai korrigjim të kufive që praktikisht është kod për ndryshim kufish. Pastaj Haradinaj u aktivizua dhe bëri mirë që u aktivizua, po
një pjesë të fajit e kishte edhe vetë. Domethënë kishim një gjendje të tillë. Tashti jemi në situatën kur Kosova me këtë qeveri në detyrë, me këtë kryeministër dhe këtë parti që është pak më madhe se e dyta dhe të tjerat, kemi një Kosovë që sillet sikur të ishte një fuqi shumë më e madhe, herave të tjerat sikur është e friksuar deri në palc për fatin e vet. Janë gabim të dyjat. Kosova nuk ka nevojë të jetë e friksuar deri në palc për fatin e vet, sepse ka qenë në historinë e vet moderne në situata shumë më të vështira dhe ja ka dalë dhe mund t'ja dalë edhe tash. Po, zoti Kurti e kemi dëgjuar vazhdimisht thotë, jo vetëm ai, por edhe eksponentë të tjerë të kësaj partie që nuk ka acarim ose prishje raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe thotë që të tjerët, të cilët janë në hall nga luftimi i korrupsionit që po e bën ai dhe lëvizja vetëvendosje, po mundohen sipas tij të fshehen pas Amerikës duke i përmendur raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo është pak një diskurs shumë thjeshtëzues, sigurisht e bëjnë të tillë sepse duan të joshin njerëzit që s'kanë edhe shumë kohë të mendojnë për këtë punë, sigurisht simpatizantëve të vet, punët janë më të ndërlikuara se kaq. E vërteta është se Kurti nuk ja ka dalë të ta vendos veten në krye të punëve të jashtme, kur e mori detyrën ndër të tjera edhe për fajin e politikave të tij, për mënyrën e tij të komunikimit ose mungesën e kulturës së komunikimit të tij. Dhe kur po flasim për diplomacinë, ka shkarkuar konsuj, ambasador dhe ajo si është referuar këtyre vendimeve ka riadësuar një numër madh diplomatësh e konsujsh të Kosovës në shtete të ndryshme. Unë detajet për ato shumë nuk i di, fushatat nuk i pëlqejnë në asnjë mënyrë. Qeveria, ministrin duket ka thënë se bëhet fjalë për një pjesë të njerëzve të cilëve u ka kaluar mandati ose është duke u kaluar. Unë s'kam hyrë të studioj, po fushatat janë të problematike edhe pse punët e jashtme të Kosovës janë keq, shërbimi i jashtëm është keq dhe i degraduar keq për shkak të qeverisjeve edhe të kaluara, po kjo nuk bëhet duke aplikuar metoda të njëjta. A ka ndryshuar diçka pozitivisht në këtë periudhë, profesor? Nuk e besoj. As pak. As pak. Ka shkarkime, i thamë ato, po mbas edhe pandemia bërit vetën, nuk pati mundësi që të ketë. Pandemia bërit vetën, nuk e besoj se kjo është punë me shkarkime. Duhet të krijohet një qeveri me mandat të plot, e cila pastaj me partnerët e vet koalicionit, po edhe me partitë opozitare të tjerët, me institucionet, të bëjnë një strategji për rivendosje, për rimkëmbje të shërbimit të jashtëm në një mënyrë shumë më evolutive, më pak revolucionare të sojtë të shkarkimeve ngarkimeve. Si kemi sot, duke qenë se vetë ke qenë ambasador në Angli, si kemi sot raportet në përgjithësi, po them kështu, por në veçanti me Shtetet e Bashkuara të Amerikës pas gjitha këtyre përplasjeve si shtet? Unë besoj se investimi i madh që kanë bërë Shtetet e Bashkuara të Amerikës në Kosovë është as i madh dhe për këtë Shtetet e Bashkuara të Amerikës sigurisht kanë meritën, cilën ne u njohim dhe mirënjohin, nuk bëjnë asgjë që edhe përdo faje të një garde politikanësh pastaj ta ndëshkojnë Kosovës, po që ka nevojë për rivendosje, po e quajnë tash, kushtimisht raportesh në baza shumë më të shëndosha të partneritetit, duke kërkuar ndihmën e tyre, por duke afirmuar veten. Unë fola pak për këtë frikën deri në palc. Ne jemi shteti i pavarur, njohur nga më shumë se gjysma e vendeve të botës, sparin nga vendet e mëdha si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britania, atje pjesa më e madhe e BE-s, vendet e tjera të rëndësishme në botë. Ne s'kemi nevojë të hyjmë në dialog me këtë lloj frike. Flitet për ndryshim kufive, për çka një pjesë fajt e ka dhe thaçi, padyshim, po pjesa tjetër, po e them, e strukturës politike, të gjitha partitë, edhe Partia Demokratike së voni sërish riafirmoi qëndrimin që s'pranohet ndryshimi kufive, s'pranohen këto aranzhmonesh. Me këtë lloj konsensusi të gjerë popullor edhe politik në Kosovë, qeveria me mandat të plot duhet të hyjë në këtë dialog e sigurt që s'kapse të friksohet. Sigurisht që s'do të jetë shumë lehtë, po janë disa gjëra të cilat mbase detajet e tyre janë shumë të rëndësishme, po flasim në aspektin general. Janë dy zhvillimet të fundit që ka ndodhur dhe që ka pas një debat shumë të madh për të. Letrat që kryeministri i vendit i ka dërguar zëvendës presidentit amerikan Pence, duke
thënë që i ka sqaruar atij se ka qenë keq informuar nga Kosova, nga njerëz këtu. Në aspektin diplomatik, a komunikohet në këtë mënyrë, duke qenë se këtu ka një ambasadë, ka përfaqësues special edhe për Ballkanin, por ka deleguar emisaar special për dialogun Kosovë-Serbi. Çfarë thotë kjo në aspektin diplomatik? Se nëse donte të shkruante pse si shkruante letër Trumpit, sepse fundja Trumpi në SBA edhe president edhe kryeministër, ai është pushteti ekzekutiv i plot, presidenca atje, pse si shkruante atij. Domthonë është një gaf, siç ishte gaf tjetër letra që i dërgoi nuk u sqaruar tamam kujt, prej kujt në shkruar komisionit të jashtëm të parlamentit atje, ku ka edhe deklarata të sojt me këtë qëndrim pajtohet edhe kryetaria kuvendit e tjerë. Këto janë shtymjet brenda skenës politike të Kosovës, nuk mund të zgjidhen me njerëz jashtë. Nëse ka garë politike mes akterëve kryesor politikë në Kosovë, kjo duhet të zhvillohet këtu, ndërsa në raport me botën duhet të kesh kujdes si sillesh, sepse fundja, jo vetëm për shkak të pandemisë, po edhe të zhvillimeve të tjera të mëdha ndërkombëtare vitet e fundit, Kosova nuk është nalt në agjendën as të BE-s, siç po shihet fatkeqësisht, po as të SBA-ve. Po them kushtimisht abstrahimi i ambasadës amerikane në Prishtinë këtu, në një rast të tillë, çfarë thotë? Komunikimet unë i përmenda pak më herët. Komunikimet bëhen, po, është përfaqësuesi i presidentit amerikan, përfaqësuesi i tij është ambasadori Kosnet këtu. Është njeriu me cilin diskuton për çështje pa i bërë domosdo publike. Ai bën publike në këtë rast kryeministi thjesht për në këtë shtymje politike me thaqen. Domethënë ne kemi këta 5-6 muaj tash gati po bëhen. Prej zgjedhjeve të tetorit të tutje, një lloj lufte për pushtet mes të Kurtit dhe Thaqit. Kurti e nicon më shumë këtë dhe masi që bëri këtë lloj dhe vazhdon ta bëjë këtë luftë, ai hyri pastaj në luftë me lidhje demokratike dhe një farë në luftë me krejt spektrin tjetër. Kjo betejë për protagonizëm nuk është e vogël në Kosovë, nga shumë eksponent, po shtetin sa e dëmton në raport me aleatët tonë strategjik, sepse fundit pushtetet shkojnë e vinë. Patjetër që shkojnë e vinë dhe po them, me Shtetet e Bashkuara të Amerikës komunikimi dhe puna me ta është bërë në 30 vjet e fundit, e nisur nga presidenti Rugova, e kultivuar mirë në ato vitet e 90-ta, në kohën kur ne kishim mbështetje të dyja bloqeve politike dhe bloqeve ideologjike në SBA. Rezultatet e asaj pune të madhe, asaj politike të mençur u pan në mars të vitit 1999, kur kishte SBA-ja një president demokrat Bill Clintonin, i cili donte të ndërhynte në Kosovë për të shpëtuar këtë popull, kishte një shumicë republikane në Kongres dhe të dyja palët ranë në ujdi për mbështetje të veprimit të presidentit Clinton në Kosovë. Domethënë, rezultatet e asaj politike të mençme një farë u pan pastaj u pan edhe më vonë në përkrahjen e SBA-ve për Kosovën. Duke qenë se ky raport është ndërtuar tash sa dekada, siç po thënë ju, e dim raportin siç ka qenë, a mund ndodh sipas asaj që thotë vetëvendosja që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, shtëpia e bardhë në këtë rast, të jetë e mashtruar nga dikush në Kosovë, të mos jetë informuar siç duhet? Mund ta mashtroj atë, po duhet të punohet mendshëm për të shtyrë nëse ke ide që janë të tjerat të punosh me ta për të bindur ata. Në vitet e 90-ta, unë e kam thënë edhe herave tjera, sepse shtronin njerëzit pyetjen a ka kundërshtuar ndonjëherë Rugova politikën amerikane. Rugova ka punuar ngushtë me ta, ka krijuar dhe ka fituar mbështetjen amerikane me politikën e tij të mençme të afirmimit të luftës së popullit Kosovës për liri, demokraci e pavarësi, të kësaj politike të ndjekur prej tij në mënyrë konsistente dhe të dialogut me ta dhe të takimeve deri në nivelet më të larta, deri me presidentin amerikan në kohën kur Rugova ishte kryetari i Republikës së parë të Kosovës e panjohur ndërkombëtarisht. Po, sot, ju pyeta më herët, po sot, po me që po bëjmë një kronologji veprimesh dhe marrëdhëniesh me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në cilën pikë janë raportet me Amerikën sot? Unë besoj se me qeverinë me mandat të plot, që do të vijë, do të vijë edhe rasti për të rivendosur këto balance në raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës pas një lloj lëkundje të vogël që kishin në vitin e fundit. Po, dhe nuk dim se nëse do të mund të bëhet një qeveri e tillë në situatën që jemi, gjykata kushtetuese ende s'ka dalë
me një akt gjykim për atë, por ju pak më herët të përmendet edhe kryetari në kuvendit, ka dalë dokument zyrtar që ajo në komendet e saj që i ka dërguar në gjykatën kushtetuese ka kërkuar që dekreti të shpallet antikushtetues. Në fakt, te ky raporti mes LDK-së dhe vendosjes, sa i ka ndihmuar kësaj edhe kryetaria e kuvendit që ka qenë kandidate për kryeministin nga LDK-ja? Fundja ajo është antare deputete e kuvendit Kosovës dhe deputete tjerë pas kanë bërë komente, po shoh këto ditë se komente ka bërë natyrisht presidenca, një 200 faqe, ka bërë qeveria, ka bërë Lidha Demokratike, deputet veçeveç, avokati i popullit. Fundit do të vi bashkim puna do të jetë pyetja esenciale për gjykatën kushtetuese për të sublimuar krejt këto 100 faqe është a ka të drejtë shumica parlamentare të krijoj qeveri mbasi që pakica nuk ka dashur ose s'ka mundur të krijoj qeveri. Shumë e thjeshtë është pyetja, esencialisht. A ka të drejtë një shumicë parlamentare të krijoj qeveri mbasi që pakica parlamentare nuk ka dashur ose nuk ka mundur të krijoj qeveri? Po, por vetë vendosja në këtë rast po thotë që ne nuk kem refuzuar, ne nuk kem dërguar emër, dhe ne nuk kemi shkelur asnjë afat. Dhe kjo është pak e komplikuar, profesor. Faktisht se nuk është e përkufizuar koha brenda së cilës duhet të dërgohet emri dhe apo të formohet qeveria, nuk i lejo askujt të drejtën që me këso maripetes dhe rëndjesht të përpiqet të zhagis punën. Edhe të thotë, mirë, s'pas kanë mjaftuar 3 javë apo sa ishin, sa dashka të jenë? 3 muaj, 3 vjetë, edhe tjetra, po e zëmë që u bëkan zgjedhjet në verë, vjesht, ku ta di, kur do që të banë, dhe para do të dalë prapë, ta zëmë lëvizja vetë vendosje, ose cilat do prej partive, dhe ta zëmë i ka 30 apo 33%, dhe prapë, ajo, sa kohë do duhet këtë të formoj qeverin, dhe 3 javë, 3 muaj apo 3 vjetë, dhe nëse ajo vetë, apo partnerët e tjerë nuk duan të punojnë me të, çka bëjmë? Do të shkojmë se cilën herë në zgjedhje? Nuk e besoj që, sepse fundja ne Kushtetuta e Kosovës, sikurse asnjë kushtetut në botë nuk është e përkryer dhe sigurisht ekzistojnë praktika elementare e pranuar gati universalisht është se shumica parlamentare bën qeverinë. Po. Dhe ndërkohë derisa po pritet ky vendim, duket sikur ka një lloj organizimi që çfarë do rasti nëse vendimi nuk do të jetë i mirë, mund të ketë edhe protesta, kemi parë që po bën ushtrime dhe teste, po them kështu kushtimisht për protesta nga aktivistë të lëvizjes vetëvendosje, por edhe një pjesë e shoqërisë civile të cilët ende nuk janë deklaruar zyrtarisht se kush janë. Këtë si e duke e parë, sepse diskursi është që jemi të fokusuar 100% në mbrojtjen e qytetarëve nga virusi korona, në anën tjetër bëhen teste për protesta, këtu diçka nuk shkon. Duket si nuk shkon. Kjo është mënyrë për të bërë presion mbi gjykatën kushtetuese, fundi apo shihni janë edhe palët e tjera në këtë kontestacion, është Lidha Demokratike aty, Lidha Demokratike jam i sigurt që pa marrë parasysh se cili do të jetë vendimi i gjykatës kushtetuese nuk do të protestoj. Po çfarë thotë kjo? Kjo është mënyrë për të imponuar mendimin e vet, për të bërë presion te gjykata me opinion dhe për t'i friksuar njerëzit për të marrë një vendim që do të shkonte aty në përshtat. Po është një tjetër sepse deri në sot tu kam pasur në studio para pak ditësh edhe zëvendës kryeministrin Haki Abazi dhe nuk ka dhënë një përgjigje të saktë që nëse gjykata kushtetuese i lejon këtë rast, po thjeshtëzoj zotit Hoti të bëhet kryeminist dhe LDK-s ta marrë qeverinë, nuk i ka thënë saktë nëse do ta respektojnë atë vendim dhe nëse do të lëshojnë zyrat. Po është e vërtetë se nuk kanë thënë dhe kjo flet për politikat që bëjnë ata dhe kjo flet për rrezikur që paraqet kjo lloj sjelljeje politike dhe sidomos kjo pjesë e shoqërisë jo civile që bëhet pjesë e luftës për pushtet, e cila në këtë mënyrë pastaj diskualifikon edhe vetë idenë e shoqërisë civile fatkeqësisht. Unë jam habitur që pjesa e shoqërisë civile, para sa ekziston shoqërinë civile në Kosovë, nuk ka reaguar ndaj këtyre përpjekjeve që në emër dhe në maskën e shoqërisë civile të bën këso ushtrimesh. Sepse s'kam parë një autorsi të këtij testi, po them, ose këtyre provave nga shoqëria civile, organizata serioze, po them që janë kështu. Për këtë çfarë ka ndodhur? Ata janë të afërt me VB-n, shqiptare dhe fundja VB-ja po i shes si instrument në këtë lloj politike të vetët që po njeh. Është paralajmëruar se mbasi javën tjetër mund të bëhet një provë tjetër me 1000 persona më shumë, herën e fundit ishin 500, është thënë se mund të jenë 1500 në një provë tjetër.
Unë besoj që provat edhe mund t'i bëjnë, po unë besoj shumë që qytetarët e Kosovës, populli i Kosovës, që ka kaluar në për sprova edhe më të rënda se kjo, do të dinë ta kuptojnë edhe mbrapamjen e këtij ushtrimi. Po, janë dy çështje të cilat ja vlen për tu përmendur, profesor, është se policia ka thënë që s'ka qenë fare lajmëruar kjo, çfarë do të qoftë protest, provë, test, dhe kryetari i Prishtinës ka thënë që askush nuk e ka pyetur për këtë çfarë ka ndodhur. Jo, kjo autoritësia, ata ato që ka organizuar, është organizuar për hesab të VV-s, kjo është e qartë. Është organizuar për hesab të tyne. Dhe të kësaj qeverie, si që thash, që praktikisht drejtohet nga një parti. Ju si parti, si LDK, pashë që keni kërkuar hetim për këtë, pashë që... Duhet kërkuar hetim sepse ky vend ka nevojë për rend. Dhe sidomos në këtë situatë të pandemisë, po edhe për të kësaj situate, qytetarët duhet të sillen përgjegjshëm karshi jetës së secilit, po edhe jeta politike të bëhet brenda kornizave të një jete politike, kur të mbaroj kjo pandemi dhe kur të kemi një qeveri me mandat të plot, të funksionojë opozita si duhet, të funksionojnë të gjitha, të them, hallkat edhe të pushtetit edhe të shoqërisë, atëherë edhe argumenti mund të bëhet për këtë apo atë politikë. Derisa nuk kemi një akt gjykim, na lejohet që të ngrisim hipoteza për atë, po a mund të rshqasim në një situatë ku po e zëm, mund të jetë vendimi që mund të bëhet një qeveri e re, vetëvendosje pa kënaqur me protesta dhe të mos i lëshoj zyrat. Unë s'dua të flas për një situatë të tillë hipotetike sepse do të ishte një precedent i rrezikshëm. Do të ishte një precedent i rrezikshëm. Paralajmërimet janë, profesor. Paralajmërimet janë, ata mund të bëjnë si formë presioni. Unë besoj që në fund të fundit do të gjenden mendje, po them pak më të mençura edhe aty për të thënë se kjo nuk shon askund. Si pushteti as nuk merret, as nuk ruhet me dhunë, dhe sidomos pushteti i Pakicës, koha pushtetit Pakicës ka përëndu moti këtu. Është thënë shpesh se ka qenë partneri kryesor dhe i vetëm lëvizja vetëvendosje nga LDK-ja. Sot, pas gjithë kësaj çfarë ka ndodhur? Edhe në kaluara nuk është që kanë qenë raportet e mira mes vetëvendosjes dhe LDK-s. Raportet e mira s'janë mes asnjë partie këtu. Kanë qenë pak më specifike sepse kanë shku dhe kanë sulmu kryetarin e partisë tuaj në shtëpi, profesor. A ka sot mundësi bashkëpunimi pas gjithë kësaj çfarë ka ndodhur me vetëvendosjen? Mbasit në zgjedhjet e ardhshme, unë flas këtu në emër tim natyrisht, është përshtypja ime, është gati e paimagjinueshme. Po kjo s'do të thotë që në të ardhmen të mos mund të ndodhë. Unë besoj që edhe skena politike e Kosovës është aq e pjekur sa për të parë se fundja përjashtimet vija të kuqe tjerë janë problematike, si që është po dhe po shihet, dhe tjetra se mund të mos pëlqejnë parti tjera dhe them s'na pëlqejnë asne s'u pëlqejnë su dukemi kushet të tjerëve, megjithatë ti do të punosh me ata që janë aty. Dhe fundja këtë shkollë ne dhe sidomos Lidha Demokratike e ka mësuar, po edhe kanë dhënë mësim vetë në mbas luftës, kur po, si kishim mbi 50 në zgjedhjet nacionale, po kishim gati 50%, megjithatë presidenti Rugova punoi me forcat e tjera politike për të krijuar atë qeverinë e parë edhe me PDK-n edhe me AK-n. Mirë, kjo do të sqarohet pas gjykimit të gjykatës kushtetuese, por doja të flas pak për këtë çfarë po diskutohet për punën që ka bërë kjo qeveri. Kemi parë se zoti Kurti dhe qeveria e tij po thonë që kanë dalë gjakdritën financiare, kanë shkarkuar bordje ndërmarrjesh publike, kryeshefash ndërmarrje publike që kanë qenë të lidhur me krimin, me nepotizmin, me keshpërdorime e gjëra të ngjashme. A ka ndodhur kështu me të vërtetë sipas LDK-s? Nuk ka ndodhur kështu, po e vërteta është se deklaratat e ministrit Beslimi për uljen e papunësisë për shembull, këtë s'po përmendni, ajo ka qenë skandaloze. Domthonë është diçka që pyen inteligjencën e njeriut sot. Për një muaj 6.6% të ulet papunësia. Pyen inteligjencën, bile do të mund të ush, po gjua aty në shkonte deri aty sa toni që po bie së tepër me shkalla e papunësisë. Praktikisht kjo është e gjua aty në gati. Domthonë po të vazhdojnë me këtë trend të tyre, ne do të shkonin drejt zeros shpejt, diçka që s'ka ndodhur kudo askund në botë. Domthonë kjo është qeveri që i kryen punët elementare për funksionim të një shteti në rrethonat që jemi dhe kaq. As ka mundur dhe as mund të bëj punë të mëdha dhe as nuk i ka bërë. Po ju po thoni që i kryen punët në atë çfarë është, por çdo ditë po shohim veprime po shkarkohen,
borde ndërmarrjesh, po shkarkohen kryeshefa, po emërohen të tjerë, po merren vendime për paga, për subvencione, nuk janë vendimet e lehta ato, dhe të pakta. Gjitha nimet e para kanë qenë të mira, po unë them që edhe nëse ato s'kanë qenë të mira, nuk duhet të bëhen me të njëjtën mënyrë dhe me të njëjtin pasion dhe me të njëjtën sjellje, siç po i bën VV-ja tash. Po, e kam dëgjuar zotin Hoti që është kandidat për kryeministër tashmë i nominuar dhe i dekretuar se do t'i rishqyrtoj të gjitha vendimet që ka marrë zoti Kurti dhe qeveria e tij pas mocionit. Ai ka thënë dhe nëse qeveria bëhet, edhe unë besoj që do të bëhet, do të shohim nëse do t'ja dalë dhe sigurisht ai do ta bënte, mendoj ai, si kryeministër ose qeveria në drejtimin e tij, masi t'i ketë analizuar vendimet që ka marrë kjo qeveri, sigurisht. Po, dhe suksesin më të madh që po ja atribon vetit zotit Kurti dhe qeverisë e tij është menaxhimi, siç thotë, i suksesshëm, shumë i suksesshëm i pandemisë. Tash kjo është fjalë goje, sepse fundja i ke vende dhe të tjera që lavdohen, ke vende kryesisht demokratike, në pjesën më të madhe në vende demokratike më shumë kritikose që lavdohet. Madje edhe qeveria vet në Britani të Madhe, në Francë, në flet me tonë krejt tjera. Asnjëherë nuk krekosin se kanë menaxhuar mirë. Është e vërtetë se shkalla e vdekshmërisë atje ka qenë më e madhe, është e vërtetë se këtu rastet për fatin tonë të mirë nuk janë shumë, nuk e them se nuk është bërë punë e mirë, po them se kjo lloj krekosi është pak problematike. Flitet për punë heroike, ta zëm këto ditë në spital janë 20 vetat. Tashti ne bëjmë, unë jam profesor, bëj punën time, po unë s'jam kurfar heroj që bëj punën time të mësimdhënies online, edhe pjesët e tjera. Është vërtet se pandemia është një problem i madh për gjithë botën, është e vërtet që për fatin tonë të mirë ne nuk kemi shumë raste, por se kjo mund të jetë edhe për faktorë të tjerë, sepse pandemia, mendoj, virusi hë për hë është një sekret shumë i madh, është një mister më saktë i madh se sa sekret, cilin po e kanë vështirë ta studiojnë tamam e gjithë bota, po shihni BE-ja, shtetet e mëdha kanë angazhuar njerëz, ekipe, kanë zotuar miliarda për të gjetur zgjidhje, më së pari për ta studiuar, për të zgjetur. Ne s'mund të jemi aty natyrisht në situatë që jemi. Jemi një situatë paradoksale sa i përket kësaj çështje, sepse përveç asaj që të rrim në shtëpi, dhe që jemi kufizuar që të rrim në shtëpi, njerëz kanë humbur vende pune, kanë falimentu biznese, kanë falimentu kompani, dhe me këtë ritëm mund të rritet ky numri njerëzve që do të humbin vendet e tyre të punës. Qeveria nuk mund të procedojë në kuvend. Kjo qeveri është shkarkuar as pa kohë emergjente financiare, as asgjë tjetër. Mund përveç kësaj që të rrim në shtëpi, pasojat mund të jenë shumë të mëdha ekonomike, do të jenë shumë të mëdha dhe janë po shihen ende shumë të mëdha. Unë po them ky është mendim krejt personal, dhe sa kam parë çka thonë njerëzit, ekspertët, mënyrat edhe politikat që kanë ndjekur vende të ndryshme në botë, asnjëra prej tyre s'mund të lëvdohet se kanë ndjekur politikën më të mirë të mundshme. Që të gjitha, dhe sidomos njerëzit e mençur, kanë dilema, sepse ndjekin një rrugë dhe pastaj kthejnë kokën dhe thonë ndoshta rruga tjetër mund të ketë qenë më e mirë. Unë, ky është mendimi im, mendoj se duhet bëhet çmos për të mbrojtur ata që janë më të rrezikuar, njerëzit e moshuar, njerëzit me të lashe shëndetësore, etj, por se mbyllja të gjithëve për një kohë më të gjatë do të jetë katastrofale për shoqërinë dhe për ekonominë. Dhe qëndrim më i gjatë në këtë lloj regjimi është i rrezikshëm edhe për demokracinë e këtij vendi. Për te kësaj çfarë thatë në pjesën e fundit, unë po them sepse edhe depresioni, njerëzit kenë edhe trauma pastaj, nëse kështu do të vazhdojë të qëndrojnë në shtëpi dhe të mos kenë asnjë fije shpresë për vendin e tyre të punës apo diçka ngjashëm. Shpresat kanë qenë të pakta edhe po të mos ndodhte pandemia fatkeqësisht. Nuk tu ka punë të madhe qeveria, do të ketë punë të madhe për të bërë politika për të arrim këmbër vendin në rrafsh social, ekonomik, kulturor, dasit edhe politik. Do të ketë shumë punë dhe do të kishte gati po kaq punë, edhe po të mos ishte pandemia. Me pandeminë edhe më shumë, sepse këto politikat investimit në asfalt e tjera duhet marrin fund një herë për gjithmonë. Shohim se si shkoj kurimi të pandemia, modeli suedez është ai që po përmendet në gjithë botën, sepse ata kanë vepruar fiks siç thatë ju, kanë lokalizuar dhe kanë izoluar, po them kushtimisht, njerëzit që kanë qenë më në moshë dhe kanë qenë potencialisht ata që do të mund të prekëshin nga virusi, biznesi dhe jeta ka vazhduar normalisht. Dallimi atje është se e para
me gjithë këtë lloj politike, ata kanë më pak të vdekur për 1 milion banor se sa vendet si Britania Madhe, Italia, Spanja, Belgjika, shumë vendet e tjera që kanë aplikuar masa po kaq tashpra, ndonjëherë edhe më tashpra se te ne. Domethënë kjo është e para. Mirë, po është edhe një komb suedez që ashtë ka besim, ka raport besimin mes të popullsisë dhe qeverisë dhe pa marrë parasysh orientimeve të tyre politike dhe ka ndërgjegje më të madhe. Me fjalë të tjera, s'ka nevojë të urdhërosh ata të rrinë, nëse e din që duhet të rrinë brenda. Nëse e din që s'ka nevojë pse të rrinë, ai që është i shëndosh dhe në mosh pune do të dalë dhe do të punojë natyrisht me kujdeset që kërkohen në rrethonat aktuale. Kështu që shpresoj shumë që këto masa të krijohet rrethonat për të lehtësuar dhe sepse edhe dalja prej këtij ngujimi do të jetë jo e lehtë. Dhe kur thatë që jeni me mësim online ju dhe gjithë mësimdhënësit e tjerë, nuk është edhe aq e lehtë, duket sikur keni më shumë punë në këtë formë se sa që keni pasur kur keni shkuar në objekte universitare. Shumë po them është përshtypje, unë jam profesor 30 e sa vjet, kam nganjëherë më krijohet një lloj bariere më e madhe në këtë komunikim online, është përvoja ime personale, shpresoj që të tjerë mos e kenë këtë përshtypje. Shumica e kanë këtë çështje sepse kanë më shumë punë kështu. Por që kemi më shumë punë, na kemi edhe kohë tash, nuk është problem. Problemi është sa është efikas. Sigurisht që mësimi online nuk është zaventësim për mësimin në klasë. Ka pas ide këta muaj, kam lexuar artikuj që thonë, po ndoshta do të krijon rrethonat që pjesë e madhe e mësimit të bëhet online. Mund të bëhet online pjesë e madhe e mësimit, po kualiteti do të jetë më i dobët. Ne duhet kërkojmë dhe të kërkojmë kualitet. Jo po, diploma kemi edhe kulturë për mësimin online. Mos kopjojmë, mos sigurisht. Diploma kemi bërë, po cilësi s'kemi. Në këtë lloj masivizimit të arsimit, sidomos mas lufte, cilësia ka rënë. Megjithatë, për atë çfarë është bërë në këtë periudhë pandemie me mësimin online, meriton respekt besoj. Nuk është keq, po them nuk bën të krijohet ideja se zaventson. Jo. Është ajo që mund të bëhet në rrethonat, po nuk e zaventson dhe unë shpresoj shumë që vitin tjetër të jemi në auditore, në klasat mësimit. Profesor, faleminderit shumë. Ndërqofshi, faleminderit. Miq të nderuar, faleminderit edhe juve që na ndot që të ky ishte imazhi për sot, nuk do të ketë në vazhdim pjesë të programit të imazhit, sepse do të jetë një koncert që do të transmetohet drejt për drejt, por para se të shkëputemi nga emisioni imazh do të ketë fillimisht marketing e pastaj do të jetë shpica çlajmëruese. Takohemi nesër, qëndrojmë ne.